Jemi rikthyer në studio me qëtemi të dashur edhe tash jemi rikthyer te këndi lidhjeve direkte. Nga sot kemi filluar me një rubrik të ri në fakt. Nëse ne nuk mund të udhtojmë pa viza në për vendet të ndryshme të botës, mundemi përmes televizionit DTV edhe përmes emisionit Dita Meni. Sot do të shkojmë pa viza në Finland. Atje na pret një shqiptar që jeton atje, është shumë aktiv edhe në fakt bën edhe organizime të mbrëmjeve të ndryshme, por edhe gjatë kohës kur ka qenë këto ka qenë futbollist. I themi përshëndetje Flakron Dedincës. Flakron, përshëndetje. Përshëndetje Nora, përshëndetje për ty dhe këtë shikues të emisionit Dita me ne. Ju përshëndes nga Helsinki, Finland. Do më thënë që është tjera qyteti? Helsinki, Finland. Okay. Përshëndetje Finlandës. Okej, okay, përshëndetje. Do më thënë, esenca e kritë kësa e lidhe direkt është që ti më nga të regu qytetin se na maru më vla pa viza këto. Dhe në qytetin pjallë të regoj, për jo atje këni më nëzët se na më ngrinën këtu krejtë. Okej, okay, do më thënë, ftofto, shto është temperatura atje? Për momentin është minus 7, kështu që edhe njerëzit që janë të fritu me dollë. Minus 7, kur vjen vera të jo? Vera të vjen nga shta kur. Do me tani? Finlanda që është një cilë një ndërvendet ma të ftofta në Europë, dhe kemi një verë pak ma interesante, temperaturat ma të lartë asilën rrët 25 gradë Celsius, 25-30. Sa do që shkon ma nalt, mënet me konë shumë kesë për putëmi. Mënet me konë shumë lajma. Flakron, përveç kësaj na, sa është ora, më tregojnë edhe tani ti bëj një dy pytje tjera? Për momentin ora në Finlandë është rreth 5:40 në duket. 5:40? Për të ashtë telefonin. Okej. Po jemi një orë para Kosovës. Një orë para Kosovës, që është të po i bjen me logaritje? Mirë shumë, ti thash jekon futbolist edhe këtu në Kosovë, apo të mungon futbolist se thash jetu marrë me mbrëmje të ndryshme? Po mungon futbolist pak vitet e para e këm posë shtirë, dhe risa jam ambientu këtu me jetën, edhe këm provu edhe futbol, po futbolin filon nuk është ashtë i famshëm edhe nuk ka perspektiva së madhe sa shtetet tjera të Evropës. Kështu që e këmë gjithë vetën disa në gastronomi, mirëna në gastronomi edhe jam në kompani në organizimin e eventëm matë moja që ndodhin në Skandinavi me Weekend Festival edhe Block Fest, kështu që tash tonina shumë mirë. E kemi po Kidën, e kemi po Dhurata Dorën, e kemi po krejt artistat më në tëren që i kemi në apo edhe në Evropë që kanë marrë shumë emën. Tash, apo ma të regon pamjen e qytetit? Po, gjithë se për momentin jenë atë një ndërpor këtë matë muaj atë Helsinkit në qender. Po? Tash ju të regoj, këtu e kena dhe portin Anijev. Veç ma ka dole se na trullove. Dhe të kalin se ma furin se mundet më shkejnë e kërë. Okej. Kënë jetë që si tori, thojnë, apo porku i fitore, zdo sukses që kur filon da në sport, zdo sen këtu dolin dhe festojnë, popullota dhe verës është pak atje ma naltë është një park që shumicën e kohës turistat e krejt e kalojnë gjatë gjithë ditës tu e asë gjithë natës, se tu e ditë që Finlanda është qytet skandinavë dhe verës nuk kemi natë heqë, shu që tonë kohë në ditë. Edhe... Do me thonë... Okej, apo më dëgjojnë, do me thonë tonë kohën është ditë e jo? Thuja po, gjatë verës, kurse dimnit e kena tonë kohën natë. Ose thuja kemi shumë pak ditë, dirkun 6 orë, prej 24 orëve kemi ditë. E qëtash që shi keni punë në mujën marës edhe në prill? Tash për momentin ka fillu mos gjatë dita, deri në ora 8 kemi dritë, vështë e kale rrugën së. Deri në ora 8 kemi dritë, pas taj lindja djelit është dikun 5 mëngjes, mirë po. Në fillim e janar atëherë lindja djelit është dikun në rrethorës 9, që e shonë dritën edhe terri fillon rrethorës 3 pas ditë, kështu që ata që e në kumë para dite i bjenë që mësë me po dilin në sy gjatë dimë vitë kur. Okej, ty atë ka rame nejtë verës në Finland, a veç në Kosovë e konë? Po, zakonisht, të në i shvizoj një 5 jo fushim në Kosovë, të anë e vi e shvizoj edhe verën këtu sepse i kena sa të festivalet. Edhe duhet me omerë me to, kështu që
Na që apënojmë këtë vitin, punojmë për Finlandën, ama investojnë për Kosovën. Kuptohet. Juve ju kemi ajo pjesa ma e mira që neve në mbani në gjallë. Flakron, do me thonë, kure ki atë kuen që të në kuen ditë, që shë me në gjënë gjumin, a i ki problem? Po, të e ditë që ta është gastronomia edhe gjumi, këtë gja kam problem me zviti. Se edhe, ta shënë edhe si njëri familjar me dë fmi i kam buë. është pak ma problem, po mënona me buat ororin e jetës qysh është mas mire dhe qysh po moj, ka njëherës që janë mëndësit në shta me flejt hiq, po ju më ambientu ta, shta me bu. Okej, për momentin, cila pjesë o kjo që po e shuajmë na? Për momentin jena të porti që të bërgën në një ishull me anije dhe të porti që të bërgën të kofshtis e legjik me anije. Edhe kjo është një veni frekuentum shumë prej turistav, gjatë verës, sidomos sepse gjatë dimrit s'kejnë turistat në Finland shkojnë në pjesën nalt, ku janë, si me thonë, Santa Hall, shpia baba dimrit e ato. Gjatë, kurse Helsinki, qytetet tjera janë frekuentume ma shumë gjatë verës. Po, super! Okej, Flakron, faleminderit shumë që na ke sjellë këto pamje, në fakt ke pështu o vlo, na ke me telefon, i thu, mësafirve vesh për jam shaj kamerën edhe na jena mirë, s'kini nevoj me ardhë. Që shtupi ma shtrojnë a kejtë, se... Shumë mirë, se kuptohet edhe për shikusit që ka pas shumë lëvizje, në fakt se normalisht shumë e telefon edhe në eci, po na jemi mundu që mi s'jel pak pamjen nga qyteti ku edhe ti je, unë të falendroj shumë që je lidh bashkë me njeve edhe suksesën punën që po e bënë, se na po i shojmë edhe në rjetët sociale që po kishë shumë sukses me krytë këngëtarët me emën të kove të fundit, kështu që të rëjë shëndet edhe sukseset, presim Kosovë. Falemderit gjithashtu, përshëndet gjithë shiku se juve dhe falemderit dhe njerë për këtë tirje. Shpresoj ju pëlqen Finlanda, me po është e mirë, por me nejtë të pak e përshë. Po viza s'kena. Falemderit që. Gjithat mira tëngë. Gjithashtu, kaleni mirë. Mishdemi të dojshër si që patë drejtë për drejtën nga Finlanda e patën Flakron Dedinca, një djali cili gjatë kohës kur ka jezu në Kosovë, ka qenë një futbolist shumë i mirë dhe shumë i sukses, shumë tashmë ndodhet në Finland, ka familjen e tije dhe mirët me eventet të ndryshme, ku edhe thamë që këngëtarët ma me emën të kohës të fundit janë atje gjithmonë për me bo atmosferë sa matë mirë. Tashna do të shkojmë tek pytjet me qytetarët edhe do të këthemi përsërin studio me lidhjen e fundit përsëd.